Përshëndetje të dashur nxënës të klasës së 8. Dëshiroj që të jeni mirë së bashku me familjen tuaj. Sot do të zhvillojmë lëndën e biologjisë dhe temat e radhës janë rritja e bebës dhe faktorët që ndikojnë në rritje. Orën e dytë kemi projekt Smundje seksuale transmetueshme. Është ora e dytë e projektit. Situata e të nxënit. Biomasa është masa e materialit biologjik që përfshin gjithçka, karbohidratet, yndyrat, proteinat dhe përbërësit e tjerë të trupit tënd. Rezultatet e të nxënës sipas kompetencave. Shpjegom se çfarë kuptohet me rritje, përshkruan se si ndryshon rritja gjatë jetës, analizon se çfarë kuptohet me grafik rritje. Fjalët kyçe të temës: pubertet, grafiku i rritjes. Vazhdojmë etapën e parë. Çfarë është rritja? Një bebe përsa lindur është shumë i vogël dhe me gjatësi rreth 50 cm dhe me një peshë rreth 3 kg. Dhe ti ke qenë dikur i vogël, por që nga mosha e nga lindja deri në i rritur shumë, por më shumë pare se të lindësh, ti e rritur nga një qelizë vezë e vetme e planuar e dukshme, vetë mendimin e mikroskopit dhe je shëndruar në një bebe të re të plot që përmban miliona e miliarda qeliza. Te gjallësat, rritja do të thotë prodhimi i më shumë qelizave. Ajo gjithashtu mund të thotë se zmadhimin e qelizave, sepse ato prodhojnë edhe lëndë. Qelizat gjithashtu përdorin edhe ushqime për të bërë më të mëdha. Ato fitojnë biomasë në fetus, ushqimi vjen nga nëna në placentë, sa po bebja lind, ky ushqim vjen nga ajo dhe çfarë bebja ha. Ne masim rritjen duke parë ndryshimet e vazhdueshme të organizmit. Njerëzit nuk mund të masin numrin e qelizave, pra në vend të saj masin gjatësi të tilla, si gjatësia, pesha dhe perimetri i kokës. Një bebe rritet shumë shpejt në muajt e parë të jetës së saj. Një fëmijë i shëndetshëm do të rritet në mënyrë të qëndrueshme derisa arrin pubertetin në vitet e adoleshencës. Më pas rritja është e shpejt ndërsa trupi piqet dhe fëmijët bëhet një i rritur. Në mbar botën, punonjësit e kujdesit shëndetësor dhe prindrit bën kontrole që fëmijët të rriten mirë duke përdorur grafikun e rritjes. Këto janë shumë të dobishëm. Ato tregojnë se si duhet të rritet një fëmijë mesatar, si dhe kufit për fëmijën më shumë dhe më pak të shëndetshëm. Megjithatë, shumë fëmijë të shëndetshëm nga vende të ndryshme nuk do të përfshihen në këto shtrirje. Këtu është paraqitur edhe grafiku i rritjes, moshës së rritjes. Një foto tjetër tregon moshën e rritjes së fëmijëve. Çfarë ndikon në rritje? Hormonet ndikojnë në shumëzimin e qelizave, në rritjen e tyre, vazhdimisht në rritjen e kockave. Hormoni i rritjes ndikon pozitivisht në procesin e rritjes. Hormonet e gjendrës tiroide e pronë në rritjen e kockave dhe rritjen e qelizave të sistemit nervor qendror. Hormonet seksuale ndikojnë në procesin e rritjes. Insulina stimulon rritjen si pasoj e zvoglimit të insulinës, rritja në gjatësi është e ngadalt. Gjinia, femër, fëmijet e gjinisë mashkullore janë më të gjatë në lindje se ato të gjinisë femërore. Pra dallimet zhduken në moshën 1 vjeçare. Në moshën 11 deri në 13 vjeçare, femrat janë më të gjata sepse puberteti fillon më herët. Më vonë, prap fëmijët e gjinisë mashkullore kanë rritje më të shpejtë. Ndikimi faktorët gjenetik. Fëmijët sipas rregullave gjenetike e trashëgon formën konstruktive të trupit nga prindrit. Fëmijët e prindërve mesatarisht të lartë pritet që të arrijnë lartësinë e tyre. Rritja në gjatësi të fëmijës është në tolerancë të drejt për drejt me lartësin e prindit.
Ndikimi sezonal, rritja në lartësi, është më e madhe në pranverë, ndërsa në masën trupore në vjeshtë. Ndikimi racës fëmijës dhe vendeve skandinave janë në moshë trupore dhe gjatësi më të madhe që në lindje, por edhe më vonë, ndërsa ato të racës së verë janë më të vegjël, ushqimi, në ushqyerje kronike, pa mundësia rritjes së fëmijës në masë trupore me gjatësi, sëmundjet akute përkohësisht ndikojnë në ngecje të rritjes, derisa sëmundjet kronike, anomalite të lindura të zemrës ndikojnë në rritje. Disa infeksionet të ataktit respirator nuk kanë ndikim në pengimin e rritjes. Kushtet sociale dhe ekonomike të familjes, fëmijët nga familje të qëndrushme, ekonomikisht mirë, janë më të lartë se ato të prindërve të varfër. Ndikimi i numrit të lindjeve fëmijë të nënave multipare janë në masë trupore më të madhe në lindje. Ndikimi i kushteve klimatike, sa më lartë të jetë temperatura mjedisit, njerëzit janë më të hollë dhe relativisht më të lehtë në raport me lartësinë e trupave. Kjo ishte tema. Mirupafshim në takimet e ardhshme.